Quhem vota na Irizi, jam i Drenisës nga qyteti Skënderajt, jam burg për vitit 2000, me një ndërprerje, tash i kum kalu 20 vite burg, edhe i kam edhe një 7.5. Kër njësëm punën për këtë dokumentar, ideja ishte që të flasim për arratisjet spektakolare nga burgjet e Kosovës. Qëllimi nuk ishte asë që t'i bëjmë heroj ata që janë dënuar për krime, por asë për t'i nënçmuar institucionet tona. Nuk e kishim menduar e asë nuk e kishim dërmend, se arratisja e nënt nga burgu për Faton Hajrizin do të përfundonte me vdekjen ose vrasjen e ti, si që po pretendon shteti serbë. Por historia e Faton Hajrizit nuk fillon e asë nuk përfundon në kufirin Serbi Bosnjë-Hercegovinë. Qështje uër është ndoket e ka po filmin e gjëndi lingjerit atëherë, kur ka thonë qështje uër do të nëzomë. Edhe e pësë shvejtë dhe një thama, kur je koni vogël, ke punu në furra që është puna se i kishe dhe uër të furajgjisë. Për generatën e TikTokut, Faton Hajrizi është i njohur vetëm në ditët kur paracitej drejt për drejt nga arratia. Ndërsa për generatat e pas luftës, emri Fatonit ndërlidhet me një histori të pabesueshme. E para, si i mitur ishte pjesëmarrës në luftë si ushtari ushtrisë shërimtare të Kosovës. Ndërsa ngjarjen e dytë për t'ua shpjeguar fillimin e rrëfimit për Hajrizin, po a u marr me një shembull. A njeni ndonjë familjar tuaj që është rreth moshës 15 vjeçare? Vëlla, familjar ose fqin? E Fatoni saksisht kur i mbushi 15 vjet, e kreu vrasjen e një ushtari rus në sheshin kryesor në Skënderaj. Në vitin 2000, Faton Hajrizi, si i mitur 15 vjeçar, dërgohet në burgun në Mitrovicën Veriore. Ka ndodhë 2000 niten, jenë jargu kretë sërbët, kretë shqiptarët për burgit Veriut, ka dha urdhën ekipe Kelmendi, atëherë ka Ministreshe Drejtsisë, kur unë i këmë përgatit senet, se tha këtë shqiptarët për hikë, më dhe unë i përgatit a senet, kur më dhe të mu oficeri ndërkomtarë, ti tha ju, se unë e ju, tha ty ka dha urdhë me nejtë këto. Kushneri, tha, ja ka rëzu urdhën e kibes për ty. Të tja u burgim në një ambjen ku të gjithë qëlimin e kanë që të dvrasin. Na të ditë duke shikuar me besh të syrit se nga kush po të vjen vdekja. Kjo është femiria Faton Hajrizit. Mos harrojmë vetëm 15 vjeçar. Edhe në kumë qëndru, diku në 2 muaj, kretë sërbë. Me muzikë, me fjallë sërbe, më gjujshin me shishë, më gjujshin me nëskafe, me kafe, më në ishin me më përvlu, vetëm më në shqiptarë, pa vizitë familjare. Gjithkush meriton një mundësi dytë. Nëse nuk është kështu, atëherë pse të mos dënohen me vdekje ata që kryejnë vrasje. Për ndryshe, cili është qëllimi i burgut? Mësimin nga gabimet apo ndëshkimi deri në pafundësi? Po flasim për një 15 vjeçar në burgun për të rritur. Të rritur e kriminal të ngarkuar me urrejtje e nacionalizëm. A në atë ku ka posë dhe polisë rusë, në burgjit e Kosovës. Bele një ndërëm kur unë kumë nejtë me brekt litrës, që ma ka bo raportin, ma ka bo kishe unë po du mu vetë varë, që në një gjatë tila se me ndoj, as 50 vjetë me kojtë dënunën se me ndoj. Njeri u prej zorit gjithë shka bënë, nevoja dhe zorit të shtynë me zorë në ideve primet që asë në andër nuk e keni parë. Une kur jemi këpi burgin pare njerë, pa ta shku të një këpostarët i thujmë, se qashtu i thujmë dhe ndrenicë, edhe i pa ta regulluj, pa ta shti dyshorra në kamë. Që kur të më arrestuin, me posë mundësi me ikë. U shkullën bërë të Mitrovicës, mërosh me një medikan dhu me një idealis, po të mja përmenin se si avlin, edhe i shkon i infiltrum i tyne. Po fatë mirësishtu në kure nëzora shorën, nuk e nëzora nërësitia, nëzora në banjo. Asha po ikëm, tha po ikëm, tull me morë buken, më lejmëroj. Erdhën në miki, më zënën, më qunë vetëmi në izolim. Pra shohëm e cilin bënin planet për t'ikur e raportoj tek gardianët dhe Fatoni u dërgua në vetëmi. Edhe kësa e rade përpjekja për të ambajtur të mbyllur e në vetëmi dështoj. Kër më qunë i zëllim, me heke në lidhësat e këpuca, me prënë në vishë këpucat. Ata nuk ishin të vedishëm që ishë një nashorë në këpuca. Edhe më lanë vishë në shurëce. Ata i murë rëmosa strikte, gjithë 5 minuta më qërshin së partel. Në shpion këna i thujnë. Une e mësova ororin.
kur ata më këshyrin se s'kisha urë se ishan vetëmi. Edhe çdo 3 minuta e presha kapak, zhdrëpsha, kur më këshyrë ka ajo, isha normal. Edhe i kum prej 4 grilla ato edhe i mik pej vetëmis. Saktësisht në orën 13, në mes të ditës, Fatana Erizja rratiset nga burgu në veri të Mitrovicës. Dhuna, dhuna, dhuna. Kjo ishte arsyeja që Fatoni thoshte se e kishte shtyr të marrë arratin. Se kisha zorin, por se u maltretojsha si fëmi. Atëherë, jemi në mars, në fillim të marsit, se në fund të janorit e kom bërë vrasjet. Jemi ikë për i burgu, ku më nejtë në rrati 2-3 muaj, kanë kopë që nuk kanë arrestu në Gjirokovës, këfuri spanjol, me karabin njerë bashkë. Adrenalinat që tjep nga njëherë shkelja regullove shpesh të shtyën të ashiash. E Fatoni po e shion të arratisje. Ishte këthyr në adrenalin që e shtyju në arratisin e dytë. Po që e njona prej aty në burgin e Prishtinja, son... Im kon interesu me ike dhe kum të gjuhë që një pelhure shorës po endet në përburg. Edhe ishim pa mënu 4-5 dhoma me qatë pelhur 10 santin. Me i prej grillat. Edhe dikush po më thetë ta qështu, ta shbima mu. E ku morën e atë pelhuren, e ku morën një gurin shetitje, edhe e ku më ly vëj për kuzhine, mi ly këpucat, kishe pëmvim për saunës. Edhe me vëj, me një gurit vogël, e ku më regullu sharrën, edhe e ku më prej 24 grilla për 48 orë. Edhe e mik në ora 3 e gjysë natës. Filmit ku regjisori ishte Fatana Erizi i shtohet edhe një skenë që ngjan në fantashkencë, por pak edhe në komedi. U ma e ten lidh 3 ditë e 3 net, mas 3 dite lypa me shkuen në tavlet, edhe i ka me pranga. Son ti ke ik prej burgut të Mitrovicës? Po, mas 3 dite. Qysh kem rri me ik? Qato ja ka një sarratisit e mija. Pej zori, u mësova me ik. Qysh e malë nëna, ki pas në i plana, qysh ke ikë? Unë e mojta një dhomë, lidhëm për kërveti, kom me durë. Kur më beshin në shqim, mi zgjithshin durët, kom milionshin lidhë. Kur më qitshin vecej, kom mi zgjithshin durët, milionshin lidhë. Edhe 2-3 herë kur dojnë në vecej, e rejtova një dritarën në banjo. Edhe e lujta viktimen edhe shkova në vecej. Kishëm ka ko borë kjesenë për me oratisë. Fatana Erizi u këthyë në legjendë. Kur them legjendë, po flasë për një person që të gjithë e njënin. Nëse jo personalisht e njënin për arratisit e ti. Ape ati i kape, më që më bërë të Prishtinës, o arratisën ka morë ke Prishtinës. Edhe më një më ishin burgosit me ikë, se jo dhe më qa, i ri. Kretë ishin madhorë. Edhe aftësin e më jaj kesha për me ikë. Tëtë herë jemi i pi burgjëm, në herë pi bazës ushtarokë. Jemi ikë dyherë për i Burgi Mitrovicës, dyherë për i Prishtine, njëherë për i Peje, njëherë për i Dobrave, edhe njëherë për i Prezereni. Për to shkom të gjuhas njëherë, veshën media tërë kërë e ka bëhat vrasjen në Skenderaj, edhe e patën përru Dobrave, une 2005 në këmë shku në Dobrave, patën që miku dhe 2007, edhe në të asaj ku ajo është ikë veti 7 prej Dobrave. Ka kalu mojnë atëherë, armë s'ka pas, sigurit s'ka pas, edhe jenë largu, masa ne i punë e policisë, nuk di që kanë ba. Autoriteti është aftësia për të pasur ndikim të këtë tjerët dhe për të shtrirë ndikimin në çfarëdo forme. Kjo vlen për seselën pozitë, për shefin, pronarin e kompanisë, punëtorin, liderin e shtetit, për të gjithë. Fatana Erizi edhe nëse nuk ka lexuar ose nuk është shkolluar në këtë fushë. Ai ka qenë specialist për të fituar simpatinë dhe për shtrirë ndikimin të këtë tjerët. Për këtë ti personet që tu që është arratis kohën e fundit, unë e kom njoftu në pavilionin 5, kemi ushtru bashkë, kemi morë me aktivitete, kemi pi kafe, asë dhe kemi pas dhoma të ndame, kemi trajtu bisedat të ndryshme, kena folë për drejtësi, zakonisht bërgosë në flasën shumë për drejtësi, për shkak në shatë paknasis, e forma shpes paknasis, e unë shkak kom kuptu të ideal për kunde gjitha aty në arratisim që ka bo aj, pa doshme para gjukusin, gjithë më flasën në kontekst asoj që ka kompo, jo që ka di, më ka dokë si me ka pas mendime pozitive, edhe një djallë që është vedisu, që i din shko përgjësia, edhe i din që gjdo veprim që bjen desh me ligjin, edhe me regullohen e mesh, edhe
në ligjin edhin që fatërohet atina. Mirë po, brana për brana burgut, o shumë interesant, aty ku është vendosë, në qëtë pavijen, në që ta burgosu që i kanaj, ka shëtit gjithë ditën edhe në shqime edhe në punë edhe shëtit gjithë ato, asë njëherë nuk kom dëgju që ka pas vrejti dikush dhe i ti. Bile edhe stafi që ka punu me ta, mirë kështu, shumë tafër, shumë të mirë, kanë punu me ta. Unë e disa herë kom pa, kërë kom vizitu burgun mëna, edhe e kom pa që është i hareshëm i mirë. Bile shumë herë i kom thonë qësh pi për balon këto ditë, a, bërë thëtë drejtëra dhe ke mirë, këtu mirë dhe ke po, po i në metë edhe shumë. Brenda një djali të sjellshëm e fort të disiplinuar, qëndron të shpilti i një të miturit që kishte përjetuar dhunë fizike e psikike, madje edhe tentem dhunimi seksual. Për huajtjet e tij Faton Hajrizi ka folur në këtë intervistë në majtë të vitit 2022. Vazhdimisht, kom nejtë në për qelia edhe shumicën e kohës në qelia i zhveshur. Kam dollë 30 ditë kom nejtë me brekt letrës në vetëmi. Pa asë një sen më dhomë, për pos ushqimit servum me pjatat plastiks edhe vecejnë për nevojat mija me brekt letrës, ku më nejtë në vetëmi i gjveshur, si 15-16 vjeqarë. Edhe unë jem një familjë jem revoltu, edhe tash ta qujmë, unë kanë kriminalizu këta, me dhunë. Ponë në oficeri i mije shumë herë ka ndiku edhe i ka eliminuar ati që të bisedu, të jo në tonën që ka menduar në kokën i burgosir, po në këtë tonën tjetër që me vazhdu jetën. Mas pari qenda korrektus është për me korrektu njerëzit, jo me trenu, se në burg i kanë trenu në burgosnit, i kanë që regullu. Nuk e dini se e keni edhe ju këtë ves ose zakon, por e di që shumë njerëz, kur takohen pas një kohë më të gjatë me bashkëmoshatarët e tyre. Vetë vetiu e bëjnë një farë loj krahasimi. Si po dukem, a jam më i plakur, a jam thinjur, a kam arritur më shumë në jetë, e kështu me radhë. Edhe tek Faton Hajrizi, vërejt një farë loj brejtje se ka humbur shumë kohë dhe mundësi për shkak të historisë të ti. Kam në atë pjesën ku s'kum ditë me menagju me vetë vetën. Se une si thmi, edhe në shkollë fillore, edhe jem kon i fokusum për njeri inteligent. Edhe ku mujtë pjesën time të menqërisë, me shvërzu që me dhe kjertë me po dobit madhe për meje. Edhe shumë jam i pendun, në këptim që e kom hupi jetën në rinin në burg, pjesën matë mirën e kom hupi në burg. Pasi që une u trajtova shumë keq në burgje edhe nuk mu dha kur edukimi, përmisimi edhe dërgimi im në shtepin korrektusën Lipjan, unë fatkecisht devijova edhe ndodhen disa ratisin ka burgjet, edhe mandej eshtova burgin veti. Në këto rëfime, Fatoni nuk e bante dertin e burgut, për faktin që si mitur, kishte mbajtur burg me të rritur. Tash a kalën gjurë në personalitetin e ti e gërësia dhe brutaliteti asaj kohë, apo cilat e në arsyet, ne nuk e dim. Po sot më maqim murin e kret, burgose të dobrovës me iku në siku, pi burgi mo. Sot më shumë vikendu një këthejna një urë për para, se në këmpo qef në ato sene. Edhe pse jenë kom pizuri, plap prapë të thamë, unë kom bo qefë në ato. Edhe në, bile, e kom pas rastin, kur një dhejtë se drejtaresh për siguri, pësa të ishë ma ljarë këmë vetit, a këthejsh. Shë ma horra me ikë, më për i vikendi. E mi ikë për burë, jo. Unë për vikendi s'ljargojnë, a se përmbyllë në karjerën tem të ikë për vikendi. Unë këthejnë, a 100%. Njëriju që ishte dënuar me 27 vjetë burgje, prapa grillave, ishte dërguar në vitin 2000. Atëko ishte 16 vjeç e tash 36. Kur u mendua se gjërat po e morrin rrjedhën e mbarë, po e përfundon burgun, ndodhi e kundërta. Në paraditën e së shtunës, më 6 korrik. Shërbimi korrektues i Kosovës njoftoi se një person ka ikur nga burgu i Smrekonicës. I ratisuri ishte përfitues i vikendit. Emri i tij është Faton Hajrizi. Njeriu që 2 vite më parë kishte deklaruar se edhe po t'ja lën hapur derën, nuk ik nga burgu. Jo e dini mirë që unë e burgin e kum kry para një viti e gjys.
Unë e 2/3 i kom bo para një viti e gjys. Zërtarisht dhe ligjrisht, o dashtën me kon liri. Mun me thonë dikush sot ka qenë së prokonice e ka kesh përdore dhe u ikë pijatuhi. Nuk është e vërtet. Hajde këshyre ti qëfar gjerash bohen në burgën e Sërkonicës në tip të hapër. Ka zaja bëndzina, ka provokime që unë personalisht, mu që to provokime zaja bëndzina më ka shti me ikë pja ti burgi me datën 5 ose 6 në sabë. Nuk është normali unë e mi mojtë 23 vjetë burgë. 15 vjeqari më rëmë burgë. 14 vjeqari më sëdë. E me orën dikëshyrësi që ka qenë në radhët e Sërbis, oficer, kur ka qenë po shteti Sërbis, oficer u kom. E me më tha mu qupi i gjumi 9 ora, e qupi i gjumi 11 ora, e qupi i gjumi 18, në ora 18. Nuk është në regullë. Pse me më quaj për i gjumi, pse me më zaja botoj mu ato. Atëherë bëhet letër rështimi ato. Këtë bëhet letër rështimi, dikëshyrësi vjen edhe i nëmëran burgosit zyrtarisht. Po jo me qitë provokime në nëstop mi provokut burgosnit. Fatoni po e konfirmon pikrisht atë që e thonë të burgosurit të tjere. E stafi edhe dënum që provokohen, fyhen, injërohen, qëllimisht marrë detë aja që i dënumi me boshkelje, që i dënumin me heqë disa beneficione. Kom pas e rase, po nuk do më shunema që binë prej provokime, se ashtu është në burgë, është një ambient izolum, edhe janë momente shumë dobta. Pra kur të burgosurit janë në përfundim të vuajtjes së dënimit, sfidohet durimi tyre. Tash, sa dorojnë ata, varet nga ta. Unë mendoj që ajë nuk është që ka dashë me bëhat gjest, atë akt, jenë shumë faktore që kanë shty, ma mire din ajë, po njëndë faktore që kësha me thonë që i burgosit që kanë probleme në burg ma hershme, ndodhen si shaj hakmarja, hatërmbetjet kalumës, edhe vjenë gjithmoni ndodhen një farë tendenci që të burgosit mi u hakmerë, mi provoku, mi ofendu, mi fy, edhe në formë shprejes pak nësi tyne. Dërsa për këtu pe Smerkovnice ku ka ikë Fatoni, na se kemë bëtë dertas njerë. Se nuk ka siguri, nuk ka morë, rëthorë, nuk ka armë, nuk ka, a e ka livadë. E për që ata i kemë burgë i lirë. Edhe, por, se di, kur t'i vjenë puna njerë gjithë natën me dëndë, ka me jam psy, ku a ma dëbtë, dalja. Historia ratisjeve për Faton Hajrizin përfundon me kaq. Informacionet qojnë andaj se aje për mes Sërbis, deshe të largohet për në Perëndim, apo edhe për në ndonjë destinacion tjetër. Por në gjarja mori kohje kre tjetër. Mëngjesin e 18 korrikut, mediat në Serbi publikuan dokumente personale të vëllait të Faton Hajrizit, Artanit. Ai po përmendej se ka kryer në një vrasje në Serbi. Madje viktimi i tij ka mbetur hiç më pak se një zyrtar policor i Serbisë. Gjarja vazhdon të bëhet edhe më dramatike. Artan Hajrizi paraqitet në televizionin Dugazhini nga Gjermania ku jeton. E pora, Fatoni mi ka marrë pa lejen tem, mi ka marrë dokumentat. Në. Kur? Në qëfar periude i ka marrë dokumentet? Fatoni ordë në 7 thavot i mbronë paradite, me në gjes, orët. Kur? Në cilën dit? Para 2 ditet. Kur kjo doli në pan, gjarjet morën një kohje edhe më dramatike. Tashmë vrasjen, po dyshoj se e kishte kryer Faton Hajrizi, i cili besohet se me dokumentet të vëllait po lëvizte në për Serbi. Si gjithmonë propaganda e sërbe ishte në krye të detyrës. Ngjyra nacionaliste ju dhanë me njëherë gjithë ngjarjes. Në Serbi një armat e tërë policësh nga toka e ajri po ndeqnin për ta kapur Faton Hajrizin. Pas 40 orë kërkimesh, Ministri Punve të Brendshme të Serbis, Ivica Dačić, tha se tashmë Faton Hajrizin e kishin vrarë. E gjithë ngjarja po zhvilloj në një qytet të vogël kufitare, në Loznicë, ndërmjet kufirit të Serbis dhe Bosnjë-Hercegovines. Por sërish nuk pati një qartësi të plot, nëse ishte vërtet ai person Faton Hajrizi. Për të sqaruar gjithë situatën, një mision e mori avokati Arjanit Koci, që mori autorizim nga familja Hajrizi. A i shkoj në Loznicë e detajet tregoj edhe në televizionin Dugazhini.
Unë po e them drejtën dhe me mba pas hap ku fomën, nuk e kisha marr përgjegjësinë me identifiku Fatonin, se as nuk jam familjar i Fatonit, as nuk e kam njohur sa ka qenë gjallë. Nuk e marr unë një përgjegjësi çka s'm takon. Unë i kam detyra jeme është e qartë, me pruqja trup për si gest humanitar. Pa pages me prun Kosovë. Në Kosovë pastaj Arsim Gërxhalio, kush do tjetër leta përcaktojnë, a është Fatoni dhe çka. Do të thonë, nuk ka këtu kurfar konspiracioni. E kem dy mundësi, ose me pru trupin nëse na japin, ose me thonë, injorim total, a fatet hecin, qatë trup thonë e kem shtin dhe, edhe përfundoj kjo punë. Një prej elementeve identifikuese që e karakterizon njeriu janë shenjat e gështrimve. Por në rastin konkret, duket se nuk po mjaftojnë për të kryer identifikimin 100%. Andaj është kërkuar edhe një strisho e nënës së Faton Hajrizit. Sa më shumë shkon kohë, më vështirë është ne ekspert me zbulu shkakun dhe kohën e vdekjes. Por edhe 20 vjet me kalu, unë mbas eshtave me saktësi e vërtetoj a është Faton Hajrizi e ajo realizot për mes pështymës nanës. Për atë punë, une e vlerësova që duhet me u dhonë pështyma për mës me metna në situatë me varos që atë trup i kujna do qoftë, trupi. I tregova situatën nanës Fatonit edhe ajo pranaj. Edhe e krymë procedurën edhe një strishës. Edhe kur ka kaluar gjithë kjo ko, bi misteret që e karakterizojnë këtë ngjarje, nuk është hedhur dritë. Tash, rikthehemi në burgjet e Kosovës, konkretisht në Dubravë. Unë në 2012 kam qenë pavilionin 6, u kam një pavilion i punës ose pavilioni me beneficione, më ka dhënë mundësi me punu jashtë perimetrit. Se mëna burgut janë dy perimetra. Është perimetri mbrojtshëm dhe perimetri i dytë ku është ajo zona industriale ku bëhen punimet. Ibrahim Berisha nuk ka tentuar asnjëherë të arratiset nga burgu. Dhe si ish i burgosur, luftën më të madhe e ka me dënimin e tij për një vrasje që pretendon se nuk e ka kryer dhe është e montuar. Por nuk është se nuk ka pasur raste që të arratiset. Pra rrëfimi i tij tregon se burgu i Dubrovës megjithatë nuk është në nivelin e sigurisë që të paktën pretendohet në publik. Edhe në atë zonë në komponu, edhe aty më në atë zonë, nëse jashtë atij perimetrit, aty është edhe një sektor ose një pavion që është departamenti i sigurimit ose një sit intervenues. Aty kom shku, kom bëhë dhe pastrimin edhe kom ndimu atë si burgosun për shkak me kalu kohën gjatë sa imi kon të izolum edhe mu ka dhamë një mundësi me punu afër portës e cila është porta daljes. Dhe më dhamë, me njëherë është porta që del jashtë burgut. Edhe aty afër asaj porte, unë kom punu me kena pastru edhe ka post ose ku kanë ardhë ata që i bojnë transportin e dënuve, dera është hapë, o kone hapën, nuk ka që se kom posë mundësi me ikë, e kom posë mundësin, po asë një nuk kom posë atë idin me aratisis, asë nuk kom menu ato. E tash radhën e ka një tjetër specialist i aratisive. Nuk është problem më aratisin për të bravës. Pësa për të që dhe sot e kështë mundësi ja? Pa, asë një problem. Shaj, po është tu ta pak, frika është pak, ja armija sen, nuk është problem, kur do me më bëndi shka, problem, ngëp, unë nuk kam dënim, po rrashas gjas, ndosha që i këmbo të gjonon, më bukë Dubravës, unë më konë sa harë duhet aratisna. Bujar Basha është personit që për 2 vjetë është aratisur 4 herë nga burgu. Serin e aratisjeve, Bujar Basha i dënuar për grabitje kishte nisur në burgun e Prizrenit. Në Prizren, si jam aratu, mas 15 ditë jam aratisë i burgut. Qështë e aratisë? Pe, e kam së gjitharën, edhe përmes dorës, në kurën, të burgut Prizrenit, prapa zja fiksave dhe e maratis. S'ka pasur uja atë? Jo, po ka pasur uja, po ka ka qenë afsi tash. Për me ikë, ka qenë afsi, për me ikë e ime, s'ka mundja me... E kam partit atë momentin e dëpë të stafit, politit të gardionit, kur s'ka mundja me mpa dhe kam ikë. Pas taj është zëbohen madhe mos i që dini dhe ti, edhe ti janë askuve, bëse që dini dhe ti, është bohen madhe mes televizorit nga Rev Kërmërina, nga Kronika Zeqe, që ka qenë është bërë shumë e madhe, Bija Basha ka bërë kështu, Bija Basha kështu, mandej, mandej, ku jam arratisu në Birbrugit Dubravës me Bujar Basha në është folë dhe në kësilë në sigurimin nga Mihaj Shtajneri, rasti janë. Shtë në ka sigurin Kosovë, për shkak se ata bojnë në ata vrasin dhe bojnë kështu. Basha arratisit dyherë nga Burgu i Prizrenit dhe dyherë nga Dubrava. Dhe herë në poj e maratisit, dyherë maratisit nga Prizreni. Prej Burgut në Prizren. Prej Burgut Prizrenit.
Qështë e ratisë e rënë? E në poja më ratisë, duke e më ratisë i burgët, e më ratisë për samas rëgjës, më shku për lamë e më ratisë. Pej katët katë këmë ty, prej? Katët katë këmë ty për i tërës, këmë i ka njëkë pramat, pej katët katë këmë ty dhe e më ratisë. Paramendojni, nga katë i katërt kështë e kërcyër në tokë. Mesatar e lartësisë së një katë minimumi është 2 metra e 20 cm. Rrjedhimisht, Bujar Basha kishte kërcyer të paktën nga 9 metra lartësi. Por spektakli nuk përfundon me kaq. Përsëri nga Prizreni, Basha arratiset. Tash nuk kërcen nga dritarja, por arratiset për ullugun ose kulluesit e ujit të objektit. E pabesueshme. Për Prizreni. Prej cilës pjesë? Prej presës ka policia që në gjithë. Këmë thonë, e kemi lagua dritarën atë që ka qenë. E kemi lagua, e kemi hek. Edhe e më shku pro Luki, o Luki që është, më shku një 7 metra pro Luki, e më hinë në stacion policijës, për stacion policijës më këmë në këllum të burgut dhe këmë kalun kaza fiksat dhe këmë e më ratisë. Tash radhën e ka burgu i Dubrovës. Shërbimi korektues e kishte vën në Cak Bashën, por edhe masat më ekstreme nuk kryenin punën. Ma ratisë atjete ka qenë, kur ratisa unë herë në dytë të e burgut për zhenjët, unë kësha të gjukësh për Dubravën dhe më kapën në kërë më arrestu në më qunë Dubravë. Edhe aty e më ratisani me 4 vetë. Qështë një ratisë kjo? A ka ndurë me një organizim shumë të mirë? Apo qështë ka ndurë ratisë e parë në Dubravë? 4 vetë kemi qenë dhumë, ka qenë pavilion një 3. Kërë më ratisë ka qenë vitit 2000, ka qenë fund një vitit 2000. Dhe mënë dy ratisit që ka ndurë në ty që këmë bëmë për zhenë, kanë qenë mërë 3 mundit e më ratisë, dyherë. Edhe, mas e kemi shku në Bukë Dubravës, kam shku, ku jam bërë 10 ditë, mësi këmë bërë 10 ditë, ku jam unë jam arratisë e Bukë Dubravës, unë Lëmni Lima, Sef Malici, edhe Lefteri, apo komandantiri që një që vranë në Maqedoni. Bashkë kemi qenë kërë arratisë. Në Burgën e Dubravës, levizjet e gardianve për cilëte me përpikmëri Basha. Hyrjet, vizitat, kontrolet, kohën e ndërrimit, kohën e ushqimit, gjithçka. Plani ishte i gatshëm. Pritej vetëm momenti i artë dhe momenti i erdhi. Kemi përcjellur lëvizjet e stafit kur bëhen, çish bëhen, kur bëhet kontrolli i pavilionit, çish bëhet, në sa ora bëhet, me minuta kemi përcjellur. S'kem kohë tjetër aty na, se janë hyrmi. Po ndjera nuk kemi. S'kem ndjer kur vjen ai, kur vjen me bomb bastisën, kur vjen me kthyr rrugë, na pardhon ma çish vjen me kthyr këtu dinë na. Për më shumë. Sa programohet diku aty me sigurura. Edhe? Edhe e kemi kthyr në 19 kemi ikë, 7 mëngjes të morëm se pa pokush. E kësaj radhe, gardianët e burgut e kishin marrë seriosisht rastin. Bujar Bashës në qeli për pas rrobave të trupit nuk i lan asgjë. Kësaj radhe, sytë dhe veshët po e përzgjonin 24 orë. Pasi ka zonë mutë, e më ka mbajt një vjetë e diqka fërcikuit mave. Me kamera, me kanë lagu gjonat për dhomës, me kanë lomrish më pizhame edhe në papuqe, një kimik më kanë lanë edhe një fritore me shkru në sërë. Kur të gjithë menduan se arratisjet përfunduan, Bujar Basha mendon të ndryshe. Për herë të katërt, e përpilon me një grup planin e ikjes. Tash nuk është një arratisje tipike, por një formë dhe plan tjetër. Në arratisë 8 vetë këna të tumë arratisë, për ty në 3 këna dalë. Këtë dalonë e Vlavi dhe Antona Lopi. Po, ka që edhe kjo ka që e arratisë ka që në arratisë orës një, për pavilionit 2. Pse po thu me dhumë, keni pas armatime dhe ju? Jo, po i nga bërla faqu të është përdejt me festa, s'kam guzu, s'kam guzu. S'kam guzu, mi? Ja, ja. Qa kam bërë kur ju kam po? Po s'kam guzu, se ne nga kon me mjetet të forta, ndurë. Qfar mjetet, qa keni pas? Hekra, matura, kupton, që i keni për jatë. Ata i kam pas vishu vëtë hekin në të kohë, s'kam pas rëvolle. Psa pet në për pavilion nuk kanë rëvolle. Edhe ju keni parlen mu që po se po afrojt, du thot, kina kremisin mu. Edhe nuk kam guzu me kap. Kanë bërtik për lagët e, moni. Pas përleshjes që ndodhi, Basha me një grup shokësh e sfidon seriosisht dikjen. Paramendojnë e kalojnë murin 6 metrat lartë. Plani ishte vërtet spektakular. Për një mendje kriminale. Kemi këput kom të kërvekit. Të kërvekit që nështë e që ngullin kom kështu bon një katë. I kemi në shmutu kërvekat. I kena mojë 7 pjesën ku hinë kom që sotë e sotë. I kena bojë 6 sopa, ka një metër. I këna qitë mërë dhe këna bësë i shkallë dhe këna jupë në kalohë. Këto ishin dy nga historit ndoshta më spektakulare dhe më të njohura për publikun. Në mesin e këtyre emrave hynë edhe Enver Sekiroqa,
vetëse kjo për shkatësi ose arratisje spektakolare. Shkatësit e ti janë të një niveli tjetër. Arratisje dhe sfidimi shtetit dhe institucioneve të sigurisë. Ajo konë në Dubrav një kohë, një herë kom pa, ajo kështu sjedit nuk e di që fare i ka pas, ajo gjithë herë në kohë, jo këtu po më kesh trajtuaj, ku atje. Mirë po, kur dëgjova që edhe ati e kanë dhënë beneficionet. Në herën e parë Sekeraça e kishte marrë arratin nga viti 2007, kur u krye vrasja e Triumfrizës e deri në vitin 2012. Kthimi i tij hapi rrugë gjykimit për vrasjen e Triumfit. 12 vjet pas rikthimit nga arratisja e parë, për të tretën herë, për nxitje të vrasjes së Rizës, Sekeraça dënohet me 30 vjet burgim. Për arratisjen e Enver Sekeraças, ministrat që udhëheqin fushën e sigurisë dhe drejtësisë nuk është se kanë vullnetin të flasin. Në deklaratat publike ata janë treguar shumë të kujdesshëm, madje duke mos e cilësuar edhe si arratisje zhdukjen e Sekeraças. Prej që janë shpikur buxhet, idet, planet dhe arratisjet nga muret e larta gjithmonë kanë gjallur reagime, madje edhe pëlqim në publik. Është pak e pashpjegueshme simpatia që krijohet për ata që i shmangin ligjit, por që janë njerëzore dhe shpirti njeriut, shpeshherë para pëlqen të jetoj pa kufizime ose rregulla. Ndonse e di se është gabim. Gjatë historisë së njerëzimit është dëshmuar se mendja e njeriut është e aftë të shpik ide gjeniale në dy sisteme. Njëri kur është i lirë, e tjetri në vendet kryesisht autoritare, ku ka autoritet e presion. Përkuvizimi më i afërt për shpikjet dhe ide gjeniale është se nevoja është mësuesi më i mirë. Prandaj nevoja njerëzve për të qenë të lirë jashtë burgut. Gjithmonë sa të ketë njerëzim, do të shpik e prodhoj ide gjeniale të arratisjes. Ndoshta Fatanajrizi dhe Bujar Bosha janë një ndër kokat më gjeniale, sa i përket arratisjeve nga buxhet. Njëri 9 herë i kaloi gjembat e burgut e tjetri 4 herë. Secila arratisje është histori në vete. Përshëndetje miq të televizionit Dugagjine, po ndiqni emisionin Mendje Kriminale. Në Kosovën e pas luftës ka ndodhur arratisje të shumta, madje edhe spektakolare. Emër i veçantë i është vënë Fatanajrizit, burim bashës e Enver Sekeraças, i cili së fundmi është larguar nga burgu. Mirë po, për të diskutuar më shumë për këto tema, do flasim në studio, bashkë me Refki Morinën, koloneli pensionuar i policisë e Kosovës. Mirë se vini. Mirë se gjetëm. Raman Sulejmani, po ashtu koloneli pensionuar i policisë e Kosovës, mirë se vini. Mirë se gjetëm. Dhe Mensut Ademi, profesori kriminalistikës, mirë se vini. Qëgje, faleminderit. Profesor, po nisi me ju me emrin e fundit, emrin e shumë përfolur të Fatanajrizit, i cili së fundmi është larguar nga burgu. Kush është më sakt Fatanajrizi, personin cili thua që ka vrarë një ushtarus? Fatanajrizi, ta shëtutit do tjetë si studim rastin në gjitha institucionet apo universitetet, jo vetëm Kosovë, po dhe jashtë Republikës Kosovës, ku do të miren si studim i rastit se si institucionet adekuate nuk kanë arritë që një person i mitur i cili ka kryve për penale, nuk kanë arritë të rehabilitojnë ta dhe ta risocializojnë dhe në këtë mënyrë i kanë dimu që personin në fjalë të këtë qasje direkte dhe indirekte me individ apo me grupe të krimit të organizuar në Republikën e Kosovës dhe të arrinë që të bëhet një person profesional përmes veprime dhe metodologjisë të tyre kriminale dhe ky person ka lënë një kriminal profesional. Për Fatanajrizin, s'pari, unë kisha me thonë që ne si Republikë e Kosovës, institucionat adekuate, do të fillojnë të i thirin në përgjithsi në qoftë atë forcat e unmikut, apo kush ka qenë përgjest në atë kohën kur ky ka qenë i mitur, dhe në atë kohë ku ky, si mas dhona vëti dhe si mas disa dëshmitarve të kanë qenë në burgje dhe kanë vujt me ta si mitur,
kur ky është torturuar dhe një farmyre është njerëzuar si mitur, atëhere kur ky krym del prap prej burgut Arratisë dhe prap krym vepër penale dhe prap kur kthehet si i ri i rritur, prap institucionet tona nuk arrin deri te rehabilitimi dhe resocializimi tyne. Dikun ka mesi kur shkojnë, marrin përgjësi, sidomos pjesë të tubrovës dhe disa persona profesional në institucione korrektuese. Ne kemi pasur një hulumtim i cili është quajt rehabilitimi dhe resocializimi persona gjatë vujtjes dënimit dhe pas vujtjes dënimit, do ndihma familjes dhe puna punëtorëve në institucione korrektuese, jo vetëm fatoni, por ne kemi takuar dhe shumë persona të tjerë që janë rratisë, për shembull një prej tyre ka qenë tash ndjeri është ekzekutuar para hyrjes, para shtëpisë, ka qenë Gjeladin Geci, ose nuk e ka pas Deja Gjel, ose Fatoni dhe pjesëtar tjerë, dhe ne për shembull gjatë këtij hulumtimi kemi pas se deri në cilin nivel kanë arritë të rehabilitohen dhe të risocializohen, dhe në këtë rast me rekomandim në atë kohë Fatoni regjistron dhe përfundon shkollën e mesme në moshën 30-31 ose 32 vjeçare, dhe është e ka një motiv shtesë që me vazhdu një profesion tjetër, për arsye sepse ne kemi dikun më shumë se 5 raste në Republikën e Kosovës ku ata persona si të mitur. Dhe është shumë interesant sepse ta persona si të mitur janë gjykuar nga disa gjykate e Unikut në atë kohë, dhe jo si mas provave të pranueshme juridike, jo si bashkërisë të veprës penale, janë gjykuar me kanë 11 vjet, 12 vjet burg dhe ne 15 vjet burg ose 17 vjet burg. Dhe gjatë kohës që ne kemi pas këtë hulumtim me studentët e fakultetit juridik dhe kriminalistik të kolegjit të AB, kemi identifikuar këta persona dhe ligji për ekzekutimin e sankcionit penal ja vjap këtyne mundësin për çështje të rehabilitimit, të edukimit dhe shkollimit. Ne kemi mi 5 raste që kanë kry fakultetin. Kemi raste që kanë arme për qëllën në fakultetin ku unë jam dhomë cim, kanë përfundu provimit, kanë qenë studentat më disciplinuar. Dhe kjo ka qenë edhe rasti ku Fatoni merë motiv dhe e kryin dhe shkollën e mesme. Por, Fatoni, në gjatë bashkëbisedimit, shohim edhe bisedat e ti në rrjetet sociale dhe bisedat me gjithë personelin ose persona tjerë që ka pas kontakt dhe bisedat me disa pjestarë tonë, unë personal nuk kom pas kontakt personal, nuk e kam intervistu personal, nuk e kam anketu, por pjestarët ose grupet që jenë marë thiren hulumtust, jenë marë kanë anketimin dhe intervistimin e ti dhe që në atë ko, është një njësi, sepse inteligenca është njësia matë se njerë dhe matët me test dhe kë hullumtim ka pas dhe matin e inteligencë, ku Fatoni ka qenë një person inteligent, nuk ka qenë të IQ-ja ti, ka qenë kërë në nivel nalt. Dhe kjo është arsye pse institucionet tona nuk kanë arritë me rehabilitu dhe risocializu e para, apo që është dyshimi bazun që Fatoni nëse institucionet tona kanë arritë besueshmërinë që ai rehabilitu dhe risocializu, dhe se në fundi e dërgojnë në një burg, në Smrekoni që është burg i hapur, persona që lë dërgojnë mbajtje në atë institucion korrektues, janë për para pregaditje për të liruar në liri, ose liri me kusht, ose për përfundim. Do këthemi pa tjetër të kjo tem, mirë po Faton Hajrizi, si 15 vjeqarë, tha që ka bërë një akt dhune, kriminal këtë rast, ka kryni vepër penale. Dhe tash i kjo vepër penale, akti kriminal. Nëse më lejo dhe 2 minuta, kërë i falje për... Personi cilë është dhura është i nacionalitetit rus. Dhe në atë kohë gabimi i pjestarëve të këforit, për mu është i qëllimshëm, sepse këfori i rus, vetë prezenca atyne në një region, në një zonë, ku është kryu krim këndër njëzimi dhe genocid, dhe prezenca atyne në para atësaj populatës, cilat kanë qenë të frustruar, asil kanë hum dashërit e tyne, në qoftë fëmi, qoftë rritur, në mënyrën ma bërbare, kjo ka qenë provokim nga ona atyne, dhe tash, shohim se për thashtë njerë, kjo është për studim rasti, kjo është edhe mesaj për gjitha institucionet, qoftë nacionalit që ndërkumtare, që po shkut në një vend tjetër, apo, mos shkoni me provokim, se po e provokut, atër keni me pas reagimi, cilë është reagimi? Kemi viktima që është vra, po viktima është edhe Fatoni, se ka qeni mitur. Po, Kolonel, qësh ikët kash letësisht nga burgu, dikush si Faton Hajrizi për 9 herë kësaj radhe është larguar nga burgu? Në që këtu tash, na, që dhe opinioni, sigurisht se pret për neve, jemi të lamive të siguris, po dhe në aspekti shkencor, është mjë të jepë me përgjigjin e identifikimin e bëshlëqëve që janë në për, dhe qka kam pro dhe këtu?
sepse është temë në veti me folë për shërbim korektuese, për metodet me ana që i kanë ata të aspektit të resocializimit, të aty në pavilionëve që frikan do ajen respektuese e inspektuese, sigurisht se kur vetë flet një person... Po, e vërtet mirë po është e nësishme të fitit edhe për personajën dhe njënë disa metoda dhe mënyra, për, si mas me, janë disa mënyra të përdojrë dhe që kanë që dhejtë këto ratise spektakulare nën herë, një person tjertë, ka disa herë, tjera, tjera. Unë në rendë pare shofë korupcionin dhe bashkëpunimin e mbrendshëm. Qëka do të thotë kjo? Në disa raste, personat e dënuar kanë përfituar nga korupcionin brenda institucioneve të drejtësisë dhe edhe shërbimit korektuesi, dhe mëse ata e në regullet të tyne, duke siguruar lecimin e regullet të siguris, apo duke blerë leje të reme për të levizur jashtë zonave të mbikëqyrëra. Që mundohet sepse persona tashti na vetë pishtrojmë pyetje edhe këtu vetvetit, po edhe ka shi opinioni se qysh një person me një president penal për vepra patrona penale mundet me u vendos në një objekt tipit gjysmë të hapur për të hapur dhe ai domthon kur ato vetë janë, unë e kuptoj që mirësjelljen e resocializimin e tregimin e respektimin e rregullave rregullore të mbrendshme nga ana të burgosë. Por janë disa nuk ka vesh një kurs aty, janë disa kurse që një person mundet me dalë atje për shkak vepra të leta penale, sepse veprat e rënda edhe dikush nëse ik 8 herë, e tash çysh pejzan bëj se që si ka imo. Ose vjen, etjerë, të domon çkjo në por që kanë operuar si metod. Pastaj si ndihma e jashtme dhe marrëdhëniet e fuqishme të kriminal. Ne dim që këta edhe pse janë në burg, po i përdorin pajiset e komunikimit, kanë kontakte pothuajse gati sikurse edhe ata që janë jashtë komunikojnë me kanë dhënë shpeshherë kanë kërcënuar kanë bove vepra penale nga shërbimi korrektues aty, sepse për arratisën shpeshherë personat e dënuar kanë përdorur lidhjet e forta me krimin organizuar edhe e kanë marrë atë suportin atë logjistikën edhe nga ato pjesë nga logjistike dhe financiare dhe mbështetjen operative për të kapërcyer kontrollin e autoriteteve domthon kuadër shërbimit korrektues. Edhe këtë metodë e ka përdorur. Si metodë tjetër është përdorimi i armëve dhe forcës fizike. I kanë eliminu pengesat, i kanë prek, me një mjetë, nështë që është një improvizum, kanë rritë me u liru, pej qelisa, pej dritarës, një dritarës që asko ka e njeri së mënë me hyjë aty, e kanë bon atë formë në dur aty dhe kanë deportu për mesajnët. Pastaj përmes përdorimit teknologjisë moderne, në raset e fundit, të arratisës kanë përfshi dhe përdorimit teknologjisë të avancuar, duke përdorë pajisat shumë të elektronike, për të shmangur mbikëqyrën dhe zbulimin e tyre nga sistemi i sigurisë. Kjo është sepse ne e dim që shpesh edhe për kundër kontrolit detal, kur janë ato vizitat, na kemi rast kur aty ka pas ndërhyrje basisë edhe rebelime mrena, shërbimit korrektues kanë gjetë drogë, kanë gjetë armë, kanë gjetë shtret pyetje që kanë hyrë aty. Domthonë edhe për kundër kontrolit, edhe për kundër domthonë që këto metoda e kanë prosë sepse gjithmonë ju nuk mundi pretendoni se i keni perfeksionuar kur gjë sepse kanë njerëz që i nënshtrohen edhe korrupsionin edhe metodave të tjera. Pastaj përmes ndërhyrjes procesin gjyqësor dhe procedura ligjore. Kemi rast kur një person është dënuar me burga fatgjatë, jo tash në apelim, jo e kanë liruar më mbrojtë liri, kur ligji, kodi penal e parashef kur dikush mundet me nejtë mbrojtë në liri, e kur dikush do të me prit verdiktin, kur është bi 6 vjetë, a i do të me nejtë para burgim, edhe pret vendimin, sa do që zgjata e procedurat, je, edhe do të me prit, e jo me qenë liri, tash e kemi rastin edhe të sekiraqës, që u largue, a e ka prit, dhe në atë moment, kur ju ka konfirmu dënimi, a edhe ai nuk është këthimo. Si ndodha ajo këtë? Nuk është duhet me ndodhë, sepse nuk përrespektojnë edhe rregullat e mbrendshme që janë të shërbimit korrektues, edhe aty ka ndikime, mos flasë ndikimet e tjera, që i kanë pru edhe këtu janë elemente që këta i shfizojnë, sepse kemi të bëjmë me njerëz që janë bukur, inteligent, janë gjendje dhe mënë me ligjiku me i bo planet e veta, sepse kanë përvoj, qofë që kanë këtu në mrena shtetit, Kosovës, kanë në kodrështi me ligjin, qofë që kanë në aspekt ndërkomtar, janë kriminellit kalibin ndërkomtar, edhe kanë marë përvojet e grupeve tjera kriminale, edhe kjo ka pru dhe këtu ka pru. Sikur se edhe rasti Faton Hajrizit, që tash edhe për kundër që ka qenë në objekt hapun, aty kanë dështu një mëri dështime që në mrena shërbimi korektus, edhe të aspekt të resializimit, eksperte, aty mund në letër na i kemi që të gjitha, edhe në për dokumente strategjike, edhe në për legislacion, por zbatimin praktik zakonisht po çalon. Edhe nuk është adekuat dhe po shifet në rezultatet. Derisa një person thotë më kanë lënë me kriminal, më kanë lënë me edhe në vend që ai me u distancu nga ato veprimet e ka kry shkon se e ka qenë i mitur, edhe tereni më i afërt dhe më i mirë është tereni kur një të mitur e keni ndodhur, që ka rohë ku dëshim një incident që i ka ndodhur, 6 vjet kanë qenë dëmbë dhe 6 gjatë i ka kry shkollën atë një shkollë e u profilizu për diçka, edhe pritet që ai person me u kthy si person i dobishëm i shoqërisë. Ai vet ka deklaruar kom dëgjuar përmes rrjeteve sociale ku ka thonë kanë lënë me kriminal, kanë lënë me njerëz që
de facto veçi nuk thoj keqë, në fakt mund kanë qenë rrugë gabum edhe pjesërisht edhe qendrimi edhe resocializimi ta quaj ashtu në thojza që e ka përjetuar të Marina, në fakt si ndodhen këto metoda, që ka përdorin këta njerëz që largohen prej burgjeve apo arratisen? A ju duhet forcë më shumë, presin grillat, si hynë ato mjetë e mbrenda burgut, një marrin në burg? Reshta mund të lidh me dy bashkëbisedusit në lidhe me këtë sistemi korektus në bazë penalogjisë, shkencës penalogjisë, ka si qëllim kryesor risocializimin e persona. Dhe ndarjen, sistemimin e personave në basë moshës, në basë veprave penale që ka kryje tjera. Unë e mendoj se me fatonin, po edhe me tjertë, ka dhe tjerë, që sistemi korektus për fillimit ka gabu. Për arsye se nuk i ka da njerës në basë veprave, sistemun në basë veprave që e kanë kry, në basë moshës e tjera, për arsye se nëse një imitur hynë me kryes të ndryshëm të vepra penale, ai si imitur e merë në elementa atyre kryes të vepra penale. Dhe na nuk presëm për ti një risocializim. Po, takim të qartë, në atë kohë ka qenë në kompetencë të unimiku të gjithë kënë gjarje? Unë po foli për atë kohë, po ndërko edhe për kontrë kësaj, se kemi sistem korektus me metodat demokratike e tjera tjera, unë mendoj se personeli i sistemit korektus duhet ta ketë kjartë. Se të gjitha ta persona që shkojnë aty, kanë familje jashtë, pavarësisht veprës penale që ka kry, pavarësisht rastit, dhe ata duhet jenë në dorë të sigur të atyrë personeli që punojnë aty. Dhe ata duhet të kujdesen si për fëmijën e vetë, pavarësisht që është kry si veprës penale, vras e tjera të punohet njërë sistematike me ta. Jo të lejohet stihis, në burë lejohet stihis. Na ta shpëndegjojmë për personelit për ty në vetë, në misione, për se aty dëpërtojnë drogë, aty dëpërtojnë telefona, plasin, për aty të organizohen, bon plane operative që është me vepru kur të dalin liri. Po, që është e mundur kja? Kjo është e mundshme, duhet një përkujdesje ma e modhe e personelit, njerës profesional që punojnë aty duhet jenë të anjojnë personalitetin e personit. Se cili person e ka personalitetin e vetë? Asë një person nuk e ka njëtjen personalitet. Dy persona nuk përmi gjithë me njëtjen personalitet. Aktivitet, mendjen, pikpamit e ti. Do tëtë, ata duhet me përcaktu individualisht se cili person, qërë duhet një qasë ati personi që nesër ku lirohet nga qendra korektuse, me shku me kriku familje, me ka antar i vyshëm i familjes, i shoqëris, nesër e muzjedhë, edhe na jo hecë. Rësysa e rësitarizu. Aty është shkolla, aktiviteti, mi aktivizu, aty ka punohet, mi aktivizu me punu. Aty gjatë punës, shpesher gjatë punës, ata marrin edhe torna. Që ato vizita që i bën bashortja ose thmija e të burgosnit, aja e partë e rrugës. Do të thëtë mi aktivizu. Unë e mendoj se sistemi jonë korektus nuk duhet flenjë. Nuk duhet flenjë se i ka njerës aty i ka antarët e familjes vetë aty. Pra ndaj duhet kujdesit, edhe duhet i hapin sëtë mirë, na kemi pasë në vitin 2000, 20 vjestarë nacionalitetit sërbë i liru të akuzumë për krimi luftën Mitrovicën Veriore. 20 në vitin 2000. Që shkandot kja? Pa ka qëllë dikush dherën e ka të më shkoni. Edhe në njërë sistematike kjo. Po, njërë sistematike kjo ka ndodhë. Edhe është keqë me thonë, po edhe ndodhë në rastet tila. Ende. Njerësht, duhet jepen përgjithësi se cili për punën që e kryjnë. Pavarësisht kush është ai. Kjo që thatë ka ndodhur në Mitrovicën e Veriut. Po, ka ndodhur. Edhe në Mitrovicën e Veriut, edhe rastet që ndodhin, edhe tash që ndodhin. Duhet jepet përgjithësi se cili për punën që e kryjnë. Po. Për arsye se e merr rrogën. Rrogën e jep që ky popull për mi eduku ata që duhet. Aty duhet të kemi pedagogu, psikologu, grupi që e cakton. Pe dobrovës me shku në burg të hapun. Se atë kushte duhet mi plotsu. Këto. Ka kushte me plëcu. Se atë kushte nuk i plëcën, a i me arpi burgët mbyllën në burgët hapun. Nuk i plëcën. Në tëtë komisionet duhet me vendos njërë drejt, reale, objektive, në basë personalitetit personit. Qysh mundet me dalë personi nga burgu
Po, i mitur ka shku për shembull pa risocializu. Recidivist. Po, për shembull rasti Bujarbashës. Si ka ndodhur gjithë vitin 2000 nëse zgaboj në vite, si ka ndodhur gjithë ikja nga burgu në atë kohë. Çu ndubrav, çu shka shumë më u largu. Ata kanë shfrizu, sepse shqyqeni, edhe aty mrena qendrës korektuse në Dubrov, edhe aty ka pavilionet ndryshme, ka dhe tipit dhyllën, ka dhe në vetmi, ka dhe tipit gjysëm topit, sepse ata disponojnë me një ekonomi bukur të madha aty të angazhimit e kanë fermën e tjera e tjera, edhe aty tash njëroj një mungesa, sepse shqyqeni, nëse nuk ka program 24 orë, tash ti poshimin ata e kanë normal, po flasë kërë me orar të angazhimi tyne mës me ilonë vetë, sepse nëse ju nuk i mbani si ekspert, si shëpim korektus me ekspertat, mi profilizu mas pari se si cili person, si cili krysi vej presmenor është bëtë në veti. Edhe lip, këtë rastin e Bashës? Tashti, edhe të rastin i Bashës, këta e në ka qenë kriminel të rrujur edhe po ashtu të rëzikshëm përvej patronda penale edhe i kanë shfizua, sepse i kanë shfizua metodën, i kanë shfizua atë afërsin me njerë që i kanë kryua aty, unë e theksu edhe maheret rrëth korupcion edhe bashkëpunimi, që kjo është ma i theksu me për mua edhe bashkëpunimi brendshëm, e gjenë, di kanë ndrimin, që të gjajse dikush ati është kotë, ka fjeta, pëse ka këshyre qendrën e monitorimit kamerëve, edhe i ka dole, apo ja u ka hapë derën që është. Tash kjo është kjo lypset me më dokumentu dhe me bëhet tim të mërënshëm me i pa të defekte shëpim korektu, sepse gjdo vit kemi raste tila, ka dhe pej tipit në byllën, sepse nuk është vështi pej hapun. Normal që ka dhe të shkeli dhe gabime që i kanë qitë pa në i kriterë, pa di shka, por si do qovë. Kriminal të rryer, sa janë edhe të gudzimshëm, duke pas prazryshët, Dubrava, është kriminal. Ju keni pa edhe për mes Kosovës, kemi pas, po kemi pas në Greqi, e ka raste kur me atërën helikopterin, atë pistën e vetë qendës që është, me gjithon, gati gjithon të në qile, thune me telja, me ato kulat e veshgimit, edhe e merë për, sepse i aranjojnë, tash pjallon komunikimin, pjallon ata pa mirën, vesh dhe me sekund, me orë, vesh ka zbrit helikopter, edhe është në gjithë naltë, edhe ka ecë. Këta e në zakonisht që mirën me kam parat të fort, nga trafikime me substancë narkotike, nga veprat e ndryshme, nga korupcioni, nga shantazhi, nga që i kanë arritit e shumë, ata e në gjendje me korruptu, jo vetëm sistemin e drejtësisë, dhe shërbimin korruptu s'po dhe të organizojnë, edhe ju dalin support të grupet të cilat kanë me tjarë, sepse gjithmonë ju nuk mundi me izbulu të që të gjithë. Nëse tash për shembull dhe Burim Basha, dhe Bujar Basha, kanë qenë pjesën i grupit që është jashtë e nuk është detektu, sepse ta kanë bëbë aktivitetet për bashkëta, po kanë dohë që edhe në grupe ma të vogële, ma të mdoja, edhe janë jashtë, ata vazhdojnë mjallon supportin. Sepse e kanë një prej kontaktet mërëshme që njën i tjetet me i dalë në dimë momentet kërë ata kanë nevoj, edhe me këtë mënyrë ja u aranjojnë ato në logistikë, anën teknikë edhe me dalë. Unë e vazhdimisht në studio edhe ma herët, e kom cek se rastet e tilat e shfrytëzojnë mos bashkëpunimin e institucioneve të Kosovës. Për shemë bashkëpunimi i entit korektus burgjeve tona me policinë e Kosovës. Në rastet kur ata i rëshohen pushim shtoneve dile, ose shohen, ata duhet ta informojnë policinë në rajonin ku është shuaj person. Ndodhë të mos ketë informacion? Po, duhet ta zyrtarisht të informuar, do të tjetë bashkëpunimi i ndërsi e laja halka, mës me mungu e bashkëpunin polici burgje, ose inte korrektu se kur shuat shkon pushim. Për ashtë, pse për them ketë? Për them se kemi pas rastën praktikë, që personi anë shun pushim javur, shpe, e ka kry grabitjen, me grabitës, edhe në dilën brame ka shku prapa sistemin korrektu se. Do të të... Qëfar rastë është kë? Alibi komplet në siguru. Rastë e kemi pas grabitjeve, të cëtë personi do të të anë shun shpe, është bo bashkë me personat tjërë edhe ka grabitë, ka vjedhë, ka kryve për penale, edhe gjatë qëndrimit, pushim familjar, edhe në brame ka shku apet aty, ku kemi këshyrë, kemi kontrolu, kemi mërë gjukurmat, kemi asi, kemi këshyrë, kemi thonë që kjo është në burbe, ka erë këtë, ta një masanej kemi verifiku se aj ka, do të të enti korektu se ka shku ka thonë pushim, edhe për këta është një është më rëndësi bashkëpunimi, enti korektu se polici, institucione, halkat e bashkëpunimit. Mungesa e mihalke në bashkëpunimin zinxhirin ti, si atë pasoja. Profesor, cilat janë rastet më të mëdhaja të arratisive në Kosovë dhe sa të fuqishëm janë këta persona të cilët të marrin guximin dhe të arratisin për i burgjeve që ndoshta nuk i mendojmë do njëherë që ka shantë se më arratis? Ju keni ndëgju për burgu në Alcatrazit në San Francisco. Këtë kemik e ku marrë në Alcatraz. Këtë kemik me ka më personi që këtëri herë është
ikë prej burgut të Alkatrazit. A një 80 vjeqar, që rrinë të burgut të Alkatrazit, ka librën e vetë, si është, dhe nëse lezën librën e ti, dhe nëse në librën ti e tregën mendësin e personat që i kom prej burgut, është aja inteligenca e tyne, sepse në përkufizim thuhet çka është inteligjenca. Inteligjenca është kur dikush din me vepru në situata të panjohura. Për shembull, ndërsa na jemi në liri, nuk e kemi situatën e njohur ai burg se çka do të bëjmë. Ai e përdor inteligjencën e tij dhe është vigjilent në pika të caktuara, pa ne zhvillon inteligjencën me qëllimin e vetëm me ikë prej burgut. Në Republikën e Kosovës, çfarë inteligjencë kanë kriminalët? Nëse na më herët kemi thonë literaturën më herë ka thonë që kriminalët nuk kanë janë debil apo nuk kanë inteligjent, në rastet e fundit dhe në matin e inteligjencës së tyre dalin që ata për punën e tyre dhe aktivitetet e tyre kriminale janë më inteligjent se na. Dhe ai IQ-ja e tij është kujdes 110, janë edhe 120, janë edhe do të thotë janë persona që janë me IQ kongjat nol, non shkon ka elita në atë pjesë për aktivitetin e vet, e kam fjalën për punën e vet, për veprat e tij kriminale. Kjo është edhe arsyeja e vështërsimit sot në institucionet e zbatimit të ligjit apo institucionet korrektuese marrë drejt pengimit ose luftimit tyne. Kurse ikjet në Republikën e Kosovës, nëse mujna me krahasu çka ka ndodhur më herë dhe çka ndodh tani për shembull ka ndodhur në ikja në zinxhir. Pse them ikja në zinxhir? Nëse kur e kompyt personin fjalë që ka qenë Alkatraz, thotë sepse është një garë mes të burgosurve. Kjo komunikimi mes të burgosërve është edhe një lloj gare, është interesant edhe akte terroriste është një lloj gare se kush e përdor metodën e njëjtë dhe kush lëviz më shpejt, kush është më i shkallët me ikën. Do të hajrizi është kampion këtë rast. Jo. Nëse ka edhe vaj Basha, thot Nora 9, një mik dhe Nora 6 nuk e kanë vrejt, do është ajo është gjuarësia ti. Fatoni nuk është s'është inteligjent. Thashtë njëherë Fatoni mu më dhim se si banor Republikës Kosovës, sepse në dëgjëni qëllimi bazë i kodit penal, i kodit procedurës penal, i ligjit për ekzekutimin sankcion, i policistë Kosovës, për kërë është me këthy personin shëshni, me rehabilitu, a me vujt denimin edhe me këthy shëshni, na nuk kemi denimin me vdekje. Sepse në këtë rast, institucionet e Republikës Kosovës dhe gjithë na një farmëve, jemi ka akuzojnë Fatonin me dënim e vdekje, ose jemi ka në gjaj është banori Republikës Kosovës. Dhe na faj gjithë shëshnija dhe të me marrë vajmë, se një të mitur, ne nuk kemi pas mundësi me rehabilitu mirësi. Edhe psa e ka një mendje kriminale, edhe psa e është rritë me grupë ose me individ që kanë qenë ekspert, profesional në grupet e krimit, apo sistemin mafiash, ju në Kosovë. Në Amerikën Latine, në Amerikë. A ka në përgjithësi ndo njëherë unë miku për këtë? Ose a kemi kërkuar nësi shtetë? Unë tash përbëj publik, për i thëmë 5 vjetë e arshme, thelbi kryesor, se ne e kemi frika nga kriminaliteti, delikuencat mitur, dhuna në familje, e kemi një loj crime mapping, ose hartë e kriminalitetit në Balkanin Perëndimor, edhe për hirtë parë kome tentu, te klasifikimi personav që akuzohen, sepse në këtë rast e Fatoni dhe gjithë tjertë, është gabu në klasifikimin e jashtëm dhe klasifikimin e mbrëmshëm. Çka është klasifikimi jashtë? Është gabu në prokuri, është gabu në gjykatë dhe është gabu në hetim ndaj personit. Klasifikimi i mbrëmshëm është gabu edhe shumë bukur e elaboroi koloneli kur tha se klasifikimi i mbrëmshëm punëtori social, punëtori ekonomik, punëtori psikologu, psikiatri, drejtori i burgut, janë institucione, departamente që janë institucione korrektuese, do thotë nëse shohim se ky ka bu dikush do të merë përgjësi se dikush ka gabu. Nuk po thëmë sa ta si janë profesional. Edhe për banorët, edhe për juve. Gjatë hulumtimin që kemi bënë, dëgjoj, institucionet korrektuese të Kosovës kanë shumë njerëz profesional mëna për mëna. Dhe ata kanë dhënë alarmin me kohë, dhe kjo alarm me kohë që ata po sfidohen me grupe kriminale apo me individ, dhe në basë të alarmin e kemi burgun e sigurisë lartë, burgun e 40 që thojnë atje. Dhe, por, te klasifikimi ty një mërënëshëm, ka ndodhë, ta shë ka ndodhë, Fatoni ka ndodhë që shkon në burë të hapur, kytër e të lirohet njëri, a tjetëri nuk menagjohet dhe nuk kontrolohet mjaftushëm, dhe kjo është ajë mungesa klasifikimit mërënëshëm. Zë Sulimani, qështë është e mundur që pas ikjes nga burgu, Faton Hajrizi, duke se ka qëndruar disa dit në Kosovë, dhe nuk është arritur që të kapte, dhe risa ministri mërënëshëm thot që do kalojnë vetëm orë largë. Shqyqoni, deklarimet politike nuk ishtë duke me pasë venë në
çështjet kriminale hetimore ata më marr primatën e më marr me këto deklarime. S'ka aty se smunet askush me paraprohat sa orë sa as ndodhi hiç çështë deklaroj. Por Faton Hajrizi i ndjeri tash po del se ai ditën kur ka është arratis për qendrës korrektuese të Mërkonis, ai e ka marr rrugtimin e Preshevës apo Bujanos në atë luginën të Preshevës, atje ka shku. E ka lëshu Kosovën edhe ka deklaruar edhe një deklaratë komunike që thonë unë jam jashtë Kosovës. Derisa flet. Do të shumë afër, ikin 20 minuta kemi dalë kufinin e. Mirë, po një mori pyetesh. Përdori Serbin Hajrizi. Po një mori pyetesh në atë se çush ka shku, kush e ka pritë ata e përgatitën ai nuk del veç dalet ja që zgjishin dikun ja manal veturën të shkoj. Ja e mënyrë nuk ndodh. Te këto dy vjen arrestuar. Kjo kategori. Te kjo kategori ai ka dalë atje dhe nga atje i ka bërë ato videot, i ka bërë ato kontakte me rrjetet sociale, ato që i transmitoj ka ato hargushtrimet e tjera, tjera, dhe nga aty, ai që ka, ata dikush e kanë këshillu aty, ka qenë ai në kontakt me dikon dhe me se ai atë variantë që i ka shku në Gjermani, pasaj u këthy këtu prapë, ata se beson kërkosh, e ndodhë, pa ai ka marrë atë dokumente, ka pas një armisë me identitet vetin, që ka qenë i shpallin kërkim në Kosovë, ai nuk ka mujtë me dita, o shpallë e pletërështim ndërkomtar, pa veshëm nacional në Kosovë këtu, edhe ju ka shmongë rreziku që me u shku ku don me dokument si Faton Hajrizi më shku sepse ai ka mujt mu detektuar çdo kon. Edhe ka përdorur një identitet vllajt vet dokumenti leje qendrimit Gjermanisë atje. Tash prej Preshevës, a ka pas rrugë tjetër me shku në Maqedoni apo në Bullgari, më sigurt të kish pas se sa që ka shku në për që do ngoj tu kot atje në përmidis për midis Serbisë ka ro, edhe tash një patrull rëndom atje policisë kufitore në Loznicë e ka ndaluar edhe në atë moment kur ndaluaj e ka shkrep. Ai e ka deklaruar kish bë atakt edhe në Kosovë këtu. Mos këtë që ai ka ne jo e duan në policinë e Kosovës, ai edhe plumat i shkëpën kundër policisë së Kosovës. Me pas nal, kudo që ish nal, se ka nuk është dorëzuar. Ai vetë ka deklaruar, nuk dorëzohen, ai gjallë nuk dorëzohen. Ka deklaruar, nuk dorëzohen. Ja dhe fon, mos më bat. Ai kontakt ka qenë tash. Ai deklaruar që po ashtu edhe nuk gjat policisë Kosovës. Po, nuk është nal, sa ai u largua me shpejtësi tash këtu për një orë diçka i mundi me kalon për shehë pe Smirkovnice. Rrugët janë tash të matë mira dhe edhe sigurisht tash i ka zgjedhë orë të mbromjes, ato është qashtje tina dhe qëlimi ti ka qenë me shku jashtë dhe mana ka. Po tash pse u shku në Loznice, në kufi me Bosnën, kur është sigur se me hinë Serbia dhe e pjesë në atonë është populume me komitet sërbë. Po është me kontrolume dhe me rëzikune dhe me afshtire kalushme. Ka pas në adresë që dikush e pret atje, nga Bosnë, apo me hinë atë pjesën e në Kroaci, dikun tash në ato nuk i di, sepse ato e në qashtet e jetime që dhëtë me kanë ka komuniku, kush i kalon support, sepse funi i funit, edhe personi që shpallet ndjeki, edhe gjdo kush që i kalon ndim, është vepër penale, edhe dhe një ndime për që është për kryqën e vepër penale, për dhe një ndime personin të ratisur, është vepër në veti penale. Kështë që gjdo kush që i kanë ndihmu, konsiderohet edhe dështimi policisë Kosovës. Po dështim nuk konsiderohet dështimi policisë Kosovës, sa ai u shtrua më një herë. Te sa e ka marrë raportin policia e Kosovës, ai nuk e ka marrë çat sekund. Pe shëbimi të korrektu, si përsuani, o largut, kur e kanë jetu ata? Pytja që për bën është në për qytetarët me kuptu, policia nuk shë andrë, shë e ujë për burë. Kur e kanë, po, kur e kanë nërëpërtu, konkretat institucionet, kur e kanë ragu. Ata me pas nëllë rasisë, se kanë edhe elementi rasisë mundet me të ndimu. Para i te, kur e kanë marë raport në zërtarë, te në nesër në rartë punë, sa kur kanë dohën me mësërume, e minuta nuk e di, e kanë lejmu policin, ata policia është lejmu rëndi edhe rasë me është edhe largimi i Enver Sikiraqës, apo mos këthimi i ti në para gjukatës. Dera, a leshije kërë rast që dera i është lënë e hapur Sikiraqës për të larguar? Po, pa qenë, do të të jurist, ose pa njofë këtë lami, një qytetari thjesht, një person që ka një dënim të tilë, që dyshohet që do të dënuar me një dënim po e zonë bi 5 vjetë, dhe pëse shumë ma shumë është dënu, lejët i lirë. A tjetët 5 vjetë jo ma shumë se 10, ku i ka dënu 37. Lejët i lirë dhe të të në shtepi në momentin kërë kërkën gjëkat, atash me sielë në gjëkat, shkojnë policia se gjonë. Në më thonë, aje nuk ka ikë pe i burgu. Në burgë sa konë, asë burgë shtepi akë sa konë. Aje a konë i lirë. Gjëkata e ka njën lirë. Nuk e ka ndërmohë masën që me në qenë prezent procedurë. Aja është largun, pak sa i atë të gjithë së po. Gjukatat shpesherë edhe për rastet matleta i qojnë, i morin masa. Edhe në paraburgim, edhe në burg, edhe për me ko prezent në gjukatë. Shamë 3 vjetë dhe fundit janë shkelë mas shumë diliri dhe drejtet e njërut për një akt akuzë
jo ma shumë se 5 vjet, gjykata ka shqiptu mas për prezencën e pandejën procedur 30 ditë para burgim, dhe është direkt shkelje lirive dhe drejta njeriut, gjatë kohë që ne kemi intervistu gjyqtarë dhe kemi thonë pse, është një për mu është banal, një përgjegje e shumë gjyqtarëve, sa të kemi presion për i media. Vë dhoni këpon, e nëse që onë kretë familjat bëjmë presion, atë të du të me lirua, po? Dhe gjë, është parimi i vlerësimit lirë gjykatës, ai do të më vlerësu vetë lirëshëm, dhe ka bu gabim. E tash, nësa dje ka bu gabim, ka bu gabim edhe këtu, sepse është dashë me shqiptu, personi ka qenë i rrezikuar, dhe në tash, kjo është e vjen ajo... E tash, shpesher akuzohet këtu policia, pse? Po, policia nuk e ka shqiptu atë mos. E tash, të policia... Nuk e ka not lirë. Policia e ka posë obligim, gjykata ka urnë në shku me mesil. Policia, kolonel, mendon që policia kështu. Sistemi anglosakson edhe erë kontinental dallon. Në sistemi anglosakson policia e rrin te dera. Po. Te dera. Kurse për sistemi jonë erë kontinental lëshon dhe ko pas kohë viziton ose do të lajmërohet. Dhe qytetarët tonë aty të mendojnë që policia do të minajt aty te dera. Jo, se nuk e kanë anë sistem. Edhe policia kur rrin te dera, edhe kur asaj duhet me pas një urdhres, një shkresë për gjykatë. Me pas kujdes, se ky person është i rrezikshëm apo rrezikuar. Arsye se kjo procedura e tij, gati që 15 vjet a 20 po zgjat e gjykimit i tij. Po. Ta shpiloj personin të lirë, edhe pi thon policisë ka gjaje. Ku më gjet policia ton? Shpesh ku ka më gjet? Po për shkak të kohës më intereson edhe një pyetje fundit. A mundet në më u largu dikush, më arratis dikush prej burgut të sigurisë së lartë, burgu i cili konsiderohet me nivelin më të lartë të sigurisë në Kosovë, prej 40 në këtë rast, a mundet dikush më u largu? Lirshëm. Unë si një pyetje parë kur ma bëna në ju tregova pra këtë rast, burgu më i sigurisë është larguar jo më prej burgut të sigurisë, po. Na edhe si profesor edhe si fushën e kriminalistikës na çdo herë e kemi dyshimin se po pse patëm dyshimin e bazuar se dikush mund të ikë, na nuk mujna me zhvillu metodologjinë e parandalimit. Po, mund të ikë. Por për momentin pse burgu i sigurisë lar mund të ikë pas tentative thyrje murit po është në zonë ky bash edhe tjetri, po ajo çka është në Republikën e Kosovës për momentin, ne jemi në një situatë ku edhe të burgosin, edhe banorët e Republikës së Kosovës e kanë hub besueshmërinë në shtetësin apo shtetin në dheun e vet dhe kjo është qëllimi i nuk e di kanë arritë me metoda subverzive dikush që neve me na hupat vetbesimin në institucionet tona dhe kur vjen te mosbesimi në institucionet tona edhe ata të burgosin fillojnë me vetgjyqësi. Ajo vetgjyqësia ai gjatë gjithë kohës ose ka më përdor forcën ose korrupsionin me dalë në jashtë po, burgut të gjurë. Po, ju, të vishë do është të me thonë, që një të enverë se kjera, që është me plesu edhe një detalj që është okay. Interesant dhe për publikun. Ky ka pas masën e arrejtë shtëpjak. Shtëpjak. Ta është më varet, në masën e arrejtë shtëpjak, që e ka mandat me dhonë gjikota, ta është qilat rastin, kitë rast për mu në gërdosh me dhonë, për një recidivist, për një person, për vepër i dënuar 37 vjetë, për edhe pse vendimi s'ka qenë i plotë fuqishëm. Aty i cek kushtet e arrestit shtëpiak. A ka drejt me komuniku, me ka drejt komuniku, a ka drejt me dole, s'ka drejt me dole, edhe vis-a-vi li informuat policia. Unë nuk e di e kanë bo, këtu që nuk besoj që e kanë bo, kështu që në fakt të kuj rast, policia, tash, edhe mungesa, teknologjia, na ende nuk kemi shirita elektronik që të me i pas të arrestumë, që të pas të arresti shtepjak, me pas a i shirita elektronik, ka shkon monitorohet për i qopit policisë, edhe për policisë, edhe për i shirita, edhe për sakta në rrugë, nëse e shmo nga të rrugë, ku du të me shku, aty me nëri lajmruat signali dhe reagohet. Këtu nuk i kanë të me dhonë, qëka i kemi bona, qa që ka shku teknologjia, unë nuk kom pas që i kanë bo, ata di që kam duket, janë dritje në i tenderi, askana, di që ku kanë shku, nuk e di. Po ende jo. Po zdojnë, sa mund të jetë burgu i sigurisë lartë? Asë një burgë, pavarësisht nga siguria, nuk mund të jetë absolut, se nuk mund të jetë i 100% i sigurët, për arsye se kryst e vepra penale, recidivist e tjera, gjojnë metoda, mënyra, ose të mërshme, ose lidhen me jashtë, edhe format tjera, dhe tëtë 100% asë një burgë në botë, jo është Kosovë, por në botë nuk e kemë mënyrë absolute, si s'mundet me i. Pra të format që të ashtë e korupcionë, atë që atojnë që ndikujnë, o, njënë o tjetra. Ju falenderoj shumë për këto diskutime të frytshme rreth temës arratisjeve spektakolare të njerëzve të cilët vazhdojnë të jenë të dyshuar për sistemin e drejtësisë. Miqtë dashur, faleminderit shumë për vëmendjen. Deri në emisionin e radhës, mirëmbëjtje.